Progres raporti për vitin 2024 ju dorëzua zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi nga shefi i SBE-s, Ivo Orav. Të dy ata kanë folur pak më herët lidhur me raportin. Gazetari ynë në Prishtinë Ideal Gola, i cili ka ndjekur konferencën, na informon lidhur me atë se çfarë është thënë aty. Ideal, të përshëndes. Si e ka vlerësuar zëvendës kryeministrit Bislimi progres raportin për Kosovën? Përshëndetje edhe për ju në studio. Po, zëvendës kryeministri Bislimi së bashku me kryeministrin Albin Kurti kanë pranuar raportin nga ambasadori Ivo Orav i Bashkimit Evropian këtu në Kosovë. Zëvendës kryeministri Bislimi mirëpriti fakt vlerësim në Komisionit Evropian në procesin e integrimit që i ka bërë Kosovës, duke thënë se është theksuar aty se qeveria Kosovës i ka dhënë prioritet këtij procesi, ndërsa tha se mirëpresin gjithashtu edhe rekomandimet se cilat u zotua se do t'i zbatojnë për vlerësimin e ardhshëm. Zëvendës kryeministri Bislimi përmendi të arriturat që janë arritur jo vetëm në politik, por në blokun politik ekonomik të politikave sociale, por gjithashtu dhe të agendës së gjelbër. Gjithashtu një ndales u bë edhe tek raportet me Serbinë, tek raportet e fëqinësisë së mirë si që u cilësua. Si pas Bislimit, aty ka pasur disa vlerësime për cilat ata se nuk pajtohet, me gjithë se si pas ti ka qenë burimi informacionit ai që ka vendosur për atë vlerësim, duke përmendur për shembull për deklaratën për të zhdukrit, ai tha se Kosova ka bërë përpjekjet e saj për ta zbatuar, por se nuk janë marrë parasysh mendimi i Kosovës në këtë rast. Ai gjithashtu tha se po të ishte pyetur ai në lidhje me dialogun, Kosova ka bërë përpjekjet e veta dhe është treguar palë konstruktive, megjithatë është marrë mendimi i emisarit Miroslav Lajçak, megjithatë tha të gjitha këto do t'i trajtojnë në javët dhe muajt në vijim, dhe gjithsesi do të ketë një analizë dhe një shtjellim më të detajuar gjatë ditëve në vijim. Ndërkohë ambasadori Ivo Orav gjithashtu theksoi faktin e marrëveshjeve me Serbinë, të cilat duhet të zbatohen, ndërsa si sfidë për Kosovën përmendi edhe masat ndeshkuese të Bashkimit Evropian, të cilat ende mbesin në fuqi. Me cilat e ai ka kërkuar nga Kosova që të punojë në mënyrë që vendet antarë të Bashkimit Evropian të binden që këto masa duhet të hiqen, pasi sipas tij për këtë vendim duhet konsensusi të gjitha vendeve antare. Ndërsa për Bislimin, në lidhje me masat ose sankcionin ndaj Kosovës të vendosur nga Bashkimi Evropian vitin e kaluar, tha se ato janë të padrejta dhe po rrezikojnë kredibilitetin e Bashkimit Evropian në Kosovë. Ne do të ftoja në fakt të dëgjojmë pak nga konferenca e Bislimit dhe ambasadorit Orav. Raporti vetëm në dy prej kapitujve regjistron nuk ka progres. Në secilin prej kapitujve tjerë ose thot ka pak progres, ose ka ca progres, ose ka progres të mirë. Do vetëm në dy nga gjithë kapitujt thot që nuk ka progres. E njëri prej tyre është kapitulli peshkatarisë. Zuar sa i përket marrëdhënieve të mira ndërfqinësore, Kosova dhe Serbia duhet që të implementojnë detyrimet ndërsjella që rjedhin nga marrëveshja për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve dhe aneksit përkatës, që është pjesë e shtegut drejt BE-s. Përfaqësuesi i lartë, Josep Borrell, ka rekomanduar heqjen e këtyre masave dhe diskutimet po vazhdojnë në nivel të këshillit për këtë. Ne besojmë që Kosova do të ndërmarë veprimet e nevojshme në mënyrë që vendet antare të dakordohen së bashku për të i hequr këto masa në mënyrë që të mund të përqafohen të gjitha mundësi që i ofron ky moment në rrugën drejt integrimit evropian. Kemi me qindra, ndoshta 1000 detyra që duhet t'i përmbushim para se t'i plotësojmë kushtet për antarësim, që në kuptojmë para se të gjithë kapitujt të cilët në një moment do t'i hapim edhe arrim t'i mbyllim. Edhe plotësimi i secilës për këtë detyrë para se një lloj kushti. Duke qenë se nuk kam nëmëruar asnjë prej kushteve, pse po kërkon nga unë ta nxjerr një prej kushteve ta përmendi sot.